5 gush 2021, 30 vite nga utimi dramatik janë njës vlora drejtë ëndrës e Europiane. Durësi kujton sot atë njërje që do tjetoj gjatë në kujtesën e mira shqiptarve që ishë në bordin Asa e sajan njëja për të utuar drejtë barit të Italis. Rëth 20.000 një shqiptarë që në gusht të 1991-shit unisën në kërkim të një jetë më të mirë drejtë se panjorës, mi disë të cilve edhe shumë nëna me fëmi. Shumë për tyre u ustrahuan në familjet italiane, vëtanërishta të puljeze që i mirë edhe pajnjorë. 30 vite më pas, historia vazhdonë, janë me mira shqiptarë që zjedhin të largohen nga vendi ku kryesojnë të rindë. Mungesa shpresës, duke të është arsua kryesore që i shtyn të praktisin Shqiprin. Edhe më në 2021 shqiptarët rezultuan me përqindjen më të lartë të dëshirës për të jetuar dhe punuar jashtë vendit në krasim me vendet e tjera të rajonit si pas anketës së kshilit të bashkëpunimit rajonal të barometrit të Balkanit 2021. Emigracioni është ndruar në problemin më të mpre të shëgjërisë qiptare, teksa kësa numëri të larguarve, kërësisht të rinjë porritet, duke vënë pikpytje zhvillimin e qëndruashëm të vendit në të ardhmen. Dërkaqë, duke njësur nga dita e sotme, si në durës, ashtu edhe në bari, të zhvillohen aktivitetet në përkujtim të eksodit të 30 vite më më parë.